Data 8 korrik. Jozueut, kapitulli 10. Kur Adoni-Cedek, mbreti i Jeruzalemit, mësoi që Jozueu kishte pushtuar Ajin dhe kishte vendosur shfarosjen e tij dhe kishte bërë në Aj dhe kundër mbretit të tij po atë që kishte bërë në Jeriko kundër mbretit të tij, dhe që banorët e Gabaonit kishin bërë paqe me izraelitët dhe jetonin në mes tyre, u friksua shumë, sepse Gabaoni ishte një qytet i madh, si një qytet mbretëror, dhe ishte më i madh se Ai. Tërë banorët e tij ishin trima. Prandaj Adoni-Cedek, mbreti i Jeruzalemit, dërgoi t'u thotë Savion Hohamit, mbretit e Hebronit, Pramit, mbretit e Jarmuthit, Jafias, mbretit e Lakishit, dhe Debirit, mbretit e Eglonit. Ngjituni tek unë dhe më ndihmoni të sulmoj Gabaonin, sepse ka bërë paqe me Jozueun dhe me bijtë e Izraelit. Kështu 5 mbretërit e Amoreve, mbreti i Jeruzalemit, mbreti i Herbonit, mbreti i Armuthit, mbreti i Lakishit dhe mbreti i Eglonit, u mblodhen, u ngjiten me të gjithë ushtritë e tyre, ngritën kampin e tyre përballë Gabaonit dhe e sulmuan. Atëherë, Gabaonitët i quan fjalë Jozueut që ndodhin në kampin e Gilgalit. Mos u mohon ndihmën shërbëtorëve të tu, nxito të ngjitesh te ne, na shpëto dhe na ndihmo, sepse të gjithë mbretërit e Amoreve që banojnë në krahinën malore janë mbledhur kundër nesh. Kështu Jozue u ngjit në Gilgal, ai vetë me gjithë luftëtarët, të gjithë luftëtarë trima. Zoti tha Jozueut: mos ki frikë nga ata, sepse i kam lënë në duart e tua. Asnjë prej tyre nuk do të jetë në gjendje të rezistojë. Kështu Jozue u lëshua mbi ta papritma, sepse kishte marshuar tërë natën nga Gilgali. Kështu Zoti i theu para Izraelit, u shkaktoi një disfat të madh pranë Gabaonit, i ndoqi në për rrugën që ngjitet në Beth Horon dhe i mundi deri në Azekah dhe Makedah. Ndërsa iknin përpara Izraelit dhe ndodheshin në të tatpjetën e Beth Horonit, Zoti hodhi kundër tyre nga qielli gur të mëdhej deri në Azekah dhe ata vdiqën. Ata që vdiqën nga breshëri i gurve ishin më shumë se ata që bijtë e Izraelit vranë me shpatë. Ditën që Zoti i dorëzoi Amorejt në duart e bijve të Izraelit, Jozueu i foli Zotit dhe në pranitë e Izraelit tha: O diell, ndalu mbi Gabaonin dhe ti hën në luginën e Ajalonit. Kështu dielli u ndal dhe hëna qëndroi në vend derisa mbaroi hakmarrja e popullit kundër armiqve të tij. A nuk është shkruar kjo në librin e të drejtit? Kështu dielli u ndal në mes të qiellit dhe nuk u nxitua të perëndoi, pothuajse një ditë të tërë. Dhe nuk pati kurrë as më parë dhe as më vonë një ditë si ajo kur Zoti plotsoi dëshirën e zërit të një njeriu, pse Zoti luftoi për Izraelin. Pastaj Jozueu dhe i tërë Izraeli bashkë me të u kthyen në kampin e Gilgalit. Por ata 5 mbretër kishin ikur me vrap dhe ishin fshehur në shpellën e Makedahut. Këtë ja thanë Jozueut: 5 mbretërit u gjetën të fshehur në shpellën e Makedahut. Atëherë Jozueu tha: rrokullisni gur të mëdhenj të hyrja e shpellës dhe vini njerëz që t'i ruajnë. Ju ndërkaq mos u ndalni, por ndiqni armiqtë tuaj dhe goditni prapavijat e tyre. Mos i lejoni të hyjnë në qytetet e tyre, sepse Zoti Perëndia juaj i ka lënë në duart tuaja. Kur Jozueu dhe bijtë e Izraelit mbaruan së shfarosur armiqtë e tyre me një kërdi të madhe derisa i zhdukën krejt, dhe ata që shpëtuan kërkuan stre në qytetet e fortifikuara, tërë populli u kthye shëndosh e mirë pranë Jozueut në kampin e Makedahut. Askush nuk guxoi të flas kundër ndonjërit prej bijve të Izraelit. Atëherë Jozueu tha: hapni hyrjen e shpellës, nxirrni jashtë saj të 5 mbretërit dhe misillni. Kështu vepruan. Nxorën nga shpella të 5 mbretërit dhe i quan tek ai, domethënë mbreti i Jeruzalemit, mbreti i Hebronit, mbreti i Jarmuthit, mbreti i Lakishit dhe mbreti i Eglonit. Kur u nxorën jashtë këta mbretër dhe u quan tek Jozueu, ky thirri tërë njerëzit e Izraelit dhe u tha krerëve të luftëtarëve që kishin shkuar bashkë me të: afrohuni dhe vini këmbët tuaja mbi qafën e këtyre mbretërve. Ata u afruan dhe vunë këmbët e tyre mbi qafën e tyre. Pastaj Jozueu u tha: mos keni frikë, mos u tmerroni, tregoni të fortë dhe trima, sepse kështu do të veprojë Zoti me të gjithë armiqtë tuaj kundër të cilëve duhet luftoni. Pas kësaj Jozueu i rrahu dhe i bëri të vdesin. Pastaj i vari në 5 pemë, ku mbetën të varur deri në mbrëmje. Në perëndim të diellit, Jozueu urdhëroi t'i ulnin nga drurët dhe t'i hidhin në shpellën ku ishin fshehur. Pastaj në hyrje të shpellës vunë gur të mëdhenj që kanë mbetur aty deri sot. Po atë ditë Jozueu mori Makedahun dhe i vrau me shpatë të gjithë bashkë me mbretin e tij. Vendosi t'i shfaros të gjithë personat që gjendeshin aty. Nuk la asnjë të gjallë dhe e trajtoi mbretin e Makedahut ashtu siç kishte trajtuar mbretin e Jerikos. Pastaj Jozueu dhe tërë Izraeli bashkë me të kaluan nga Makedahu në Libna dhe sulmuan këtë vend. Zoti e dha edhe këtë qytet me gjithë mbretin e tij në duart e Izraelit, dhe Jozueu i vrau me shpatë të gjithë banorët e tij. Nuk la asnjë njeri të gjallë dhe e trajtoi mbretin ashtu siç kishte trajtuar mbretin e Jerikos.
Pastaj Jozueu dhe tërë Izraeli bashkë me të kaloi nga Libnahu në Lakish, vendosi kampin e vet kundër tij dhe e sulmoi. Dhe Zoti e dha Lakishin në duart e Izraelit, që e pushtoi ditën e dytë dhe vrau me shpatë të gjithë personat që gjendeshin aty, pikërisht ashtu si kishte vepruar në Libnah. Atëherë Horami, mbreti i Gezerit, shkoi në ndihmë të Lakishit, por Jozueu e mundi atë dhe popullin e tij dhe nuk la asnjë të gjallë. Pastaj Jozueu dhe tërë Izraeli bashkë me të kaluan nga Lakishi në Eglon, e ngritën kampin e tyre kundër tij dhe e sulmuan, e pushtuan po atë ditë dhe i vranë banorët me shpatë. Po atë ditë Jozueu vendosi të vriteshin gjithë personat që gjendeshin në vend, ashtu si kishte vepruar në Lakish. Pastaj Jozueu dhe tërë Izraeli bashkë me të kaluan nga Egloni në Hebron dhe e sulmuan këtë. E pushtuan dhe vranë me shpatë mbretin e tij, të gjitha qytetet dhe tërë personat që gjendeshin aty, nuk lanë asnjë njeri të gjallë, pikërisht ashtu si kishin vepruar në Eglon. Por aty vendosi të shfarosen të gjithë personat që gjendeshin në vend. Pastaj Jozueu dhe i tërë Izraeli bashkë me të u kthyen në drejtim të Debirit dhe e sulmuan. Shtinë në dorë mbretin dhe të gjithë qytetet e tij, i vranë me shpatë dhe shfarosën të gjithë njerëzit që gjendeshin në vend, nuk mbeti asnjë i gjallë. Ai e trajtoi Debirin dhe mbretin e tij ashtu si kishte trajtuar Hebronin, Libnahun dhe mbretin e tij. Jozueu goditi pra gjithë vendin, krahinën malore, Negevin, ultësirën, shpatët e maleve, gjithë mbretërit e tyre, vendosi të shfaros çdo gjë të gjallë ashtu si kishte urdhëruar Zoti, Perëndia e Izraelit. Kështu Jozueu i mundi nga Kadesh Barnea deri në Gaza dhe nga tërë vendi Goshenit deri në Gabaon. Në një herë të vetme, Jozueu kapi tërë ata mbretër dhe vendet e tyre, sepse Zoti, Perëndia e Izraelit, luftonte për Izraelin. Pastaj Jozueu dhe tërë Izraeli bashkë me të u kthyen në kampin e Gilgalit. Psalmi 142. Unë i këllthas me zërin tim Zotit, me zërin tim i lutem Zotit. Para ti paraqes vajtimin tim, para ti parashtroj fatkeqësinë time. Kur fryma po më dobësohej ti e dija ecën time. Ata kanë përgatitur një lak për mua të shtegu që po kaloja. Vështrojnë të djathën time dhe ja, nuk ka njeri që të më njohë. Çdo rrugë shpëtimi është e mbyllur. Asnjëri nuk kujdeset për jetën time. Unë të këllthas ty o Zot dhe të them, ti je streha ime, pjesa ime në tokën e të gjallëve. Dëgjoj me vëmendje klithmën time, sepse jam katandicur si mos më keq. Më çliro nga përndjekësit e mi sepse janë më të fortë se unë. Më nxirr nga burgu që të mund të kremtoj emrin tënd. Të drejtat do të mlidhen tokë rreth meje, sepse ti do të më mbushësh me të mira. Psalmi 143. Dëgjoj lutjen time o Zot, vëru veshin lutjeve të mia. Përgjigj mu me besnikrinë dhe drejtsinë tënde. Dhe mos hyr në gjyq me shërbëtorin tënd, sepse asnjë i gjallë nuk do të jeti drejt para teje. Sepse armiku më përndjek, ai e ka rrëzuar deri për tokë jetën time. Me detyron të banoj në vende të errta, ashtu si ata që kanë vdekur për një kohë të gjatë. Prandaj fryma ime dobësohet brenda meje, dhe zemra ime e ka humbur krejt brenda trupit tim. Kujtoj ditët e lashta, bie në mendimet e thella mbi tërë veprat e tua, përsias mbi gjëra që kanë bërë duart e tua. I zjas duart e mia drejt teje, shpirti im është i etur për ty si një tokë e thatë. Nxitot më përgjigjesh o Zot, fryma ime po dobësohet. Mos më fshi fytyrën tënde që të mos më bëhemi ngjashëm me ata që zbresin në grop. Më bëj të ndjej mirësinë tënde në mëngjes, sepse unë kam besim te ti. Më trego rrugën nëpër të cilën duhet të eci, sepse unë e lartoj shpirtin tim drejt teje. Më çliro nga armiqtë e mi o Zot, te ti unë fshihem. Më mëso të plotësoj vullnetin tënd, sepse ti je Perëndia im. Fryma jote e mirë le të më udhëheq në tokë të sheshtë. Gjallëro o Zot për hir të emrit tënd, me drejtsinë tënde më shpëto nga fatkeqësia. Në mirësinë tënde shkatërro armiqtë e mi dhe zhduki tërë ata që e pikllojnë shpirtin tim, sepse unë jam shërbëtor yt. Jeremia, kapitulli 4. O Izrael, në rast se kthehesh, thot Zoti, duhet të kthehesh tek unë. Në rast se ti heq nga prania ime gjërat e tua të neveritshme dhe nuk sillesh më duke u endur dhe betohesh Zoti rron me vërtetësi, me ndershmëri dhe me drejtësi, atëherë kombët do të jenë të bekuara në të dhe në të do të madhështohen. Sepse kështu thot Zoti atyre të Judës dhe të Jeruzalemit, lëroni arën tuaj të djerë dhe mos mbillni midis ferrave. Rreth prituni për Zotin dhe hiqni lafshën e zemrave tuaja o njerëz të Judës dhe banorë të Jeruzalemit, me qëllim që zemërimi im të mos shpërthejë si zjarr dhe të mos djegë në mënyrë që askush të mos mund ta shuaj për shkak të ligësisë së veprimeve tuaja. Lajmërojeni në Judë, shpalleni në Jeruzalem dhe thoni, i bini boris në vend, bërtisni fort dhe thoni, mblidhuni dhe le të hyjmë në qytetet e fortifikuara. Ngrini flamurin në drejtim të Sionit
Mbathjani me vrap në kërkim të një strehe, mos u ndalni, sepse do të dërgoj nga veriu një mjerim dhe një shkatërim të madh. Luani brofi duke dal nga pjesa e dendur e pyllit të tij, dhe një shkatërues kombësh është nisur, ka lënë banesën e tij për të katandisur si mos më keq vendin tënd. Qytetet e tua do të shkretohen dhe do të mbeten pa banor. Prandaj vishuni me thas, mbani zi, vajtoni sepse zemrimi i zjarrit i Zotit nuk është larguar prej nesh. Atë ditë ka për të ndodhur, thot Zoti, që zemra e mbretit dhe zemra e princeve do të ligështohet, priftrin do të mbeten të shushatur dhe profetët të shtangur. Atëherë unë thash, o Zot, Zot, ti ke mashtruar plotësisht të popull dhe Jeruzalemin duke thënë, ju do të keni paqe, ndërsa shpata po futet deri në zemër. Në ato kohë do t'i thuhet këtij populli dhe Jeruzalemit, një zhuritse që vjen nga lartësitë e zhveshura në shkretë e tir dhe fry në drejtim të bijës së popullit tim, jo për të shoshitur, as për të pastruar. Një herë dhe më e fortë nga ato do të vijë nga ana ime, tani që unë do të shqiptoj gjykimin tim kundër tyre. Ja, ngjitet si re dhe qerret e tij si një shakullin, kuajt e tij janë më të shpejtë se shqiponjat, mirë ne sepse po shkretohemi. O Jeruzalem, pastro zemrën tënde nga ligësia me qëllim që të shpëtosh. Deri kur do të mbeten të ty mendimet e mbrapshta, sepse një zë njofton nga Dani dhe shpall fatkesin nga mali e Efraimit. Lajmëroni kombet, po bëjani të njohur Jeruzalemit, rrethuesit vinë nga një komb i largët dhe ngrën zërin e tyre kundër qyteteve të Judës. Si rojtarët i një are janë vendosur rreth e qark ti, sepse kanë ngritur krye kundër meje, thot Zoti. Sjellja jote dhe veprimet e tua të kanë shkaktuar këto gjëra. Kjo do të jetë fatkeqësia jote dhe do të jetë e hidhur, sepse do të arrijë zemrën tënde. Zorët e mia, po shtrembërohem nga dhimbja, o faqet e zemrës sime, zemra më rre fort për brenda. Unë nuk mund të hesh sepse o shpirti im kam dëgjuar zërin e boris, britmën e luftës. Po shpallat rënim mbi rënim sepse tërë vendi është shkretuar. Paprit mas çadrat e mia janë shkatruar, shatoret e mia brenda një çasti. Deri kur do të shoh flamurin dhe do të dëgjoj zërin e boris? Po, populli im është budalla, nuk më njeh, janë mbi pamend dhe nuk kanë arsye. Janë të zot të bëjnë të keqen, por nuk dinë të bëjnë të mirën. Pash tokën, dhe ja ajo ishte pa formë dhe boshe, qiejt ishin pa dritë, pash male dhe ja dridheshin dhe tërë kodrat lëkundeshin. Pash dhe ja nuk kishte asnjë njeri, dhe tërë zogjtë e qiellit kishin ikur. Pash dhe ja toka pjellore ishte një shkretë e tir, dhe të gjitha qytetet e saj ishin shembur përpara Zotit për shkak të zemërimit e tij të fortë. Sepse kështu thot Zoti, tërë vendi do të shkretohet, por nuk do të shkatrojë plotësisht. Për këtë arsye toka do të mbajë zi dhe larg qiejt do të errësohen, sepse un kam folur, kam vendosur dhe nuk pendohem, dhe as do të kthehem prapa. Në zhurmën e kalorësve dhe të harktarëve tërë qytetet janë arrati. Hynë në pjesën e dendur të pyjeve, ngjiten mbi shkëmbin, tërë qytetet janë braktisur dhe nuk ka mbetur me to asnjë njeri. Dhe ti e shkatëruar, çfarë do të bësh? Edhe sikur të vishesh me rroba ngjyrë flak të kuqe, edhe sikur të vije zbukurime prej ari, edhe sikur t'i zmadhoje syt me bistër, më kot do të zbukuroheshe. Dashnoret e tu të përçmojnë, duan jetën tënde. Sepse po dëgjoj një britm si të një gruaja kur lind, një ankth si të një gruaj në lindjen e saj të parë. Është britma e bijës së Sionit që mezi merr frymë dhe shtrin duart e veta duke thënë: "Mirë unë, shpirti im po ligështohet për shkak të vrasësve." Mateo, kapitulli 18. Në atë orë, dishepujt ju afruan Jezusit dhe e pyetën: "Kush është pra më i madhi në mbretërinë e qiejve?" Dhe Jezusi, pasi thirrë një fëmijë të vogël pranë vetes, e vuri në mes tyre dhe tha: "Në të vërtetë po ju them, në qoftë se nuk ktheheni dhe të bëheni si fëmijët e vegjël, nuk do të hyni fare në mbretërinë e qiejve. Kush pra do ta përul veten si ky fëmijë i vogël, ai do të jetë më i madhi në mbretërinë e qiejve. Dhe kushdo që e pranon një fëmijë të vogël si ky në emrin tim, më pranon mua. Por ai që do të skandalizojë një prej këtyre të vegjëlve që besojnë tek unë, do të jetë më mirë për të t'i varet në qafë një gur mulliri, që e sjell rrotull gomari, dhe të zhytet në thelësi të detit. Mirë bota për skandalet, sepse është e nevojshme të vinë skandalet, për mirë ai njeri përmes të cilit do të vi skandali. Tani në qoftë se dora jote ose këmba jote të shtyn në mëkat, preje dhe hidhe prej teje, është më mirë për ty të hysh në jetë dorcung ose i çal, se sa të kesh 2 duar dhe 2 këmbë të hidhesh në zjarr të përjetshëm. Po ashtu në qoftë se syri yt të shtyn në mëkat nxirre dhe hidhe prej teje, është më mirë për ty të hysh në jetë vetëm me një sy,
se sa ti kesh të dy syt dhe të hedhin në ferr të zjarrit. Ruhuni se përbuzni ndonjë nga këta të vegjëlit, sepse po jo them se ëngjëjt e tyre në qiej shohin vazhdimisht fytyrën e Atit tim në qiej. Sepse Biri i Njeriut erdhi për të shpëtuar atë që kishte humbur. Si mendoni, në qoftë se një njeri ka 100 dele dhe njëra prej tyre humb rrugën, a nuk do t'i lërë të 99 mbi male dhe të shkojë për të kërkuar atë që humbi rrugën? Dhe nëse ndodh të gjej me të vërtet, po ju them se ai do të gëzohet më shumë për këtë se sa për të 99 që nuk kishin humbur rrugën. Kështu nuk është vullneti para Atit tuaj që është në qiej që të humbas një prej këtyre të vegjëlve. Por në qoftë se vëllai yt ka mëkatuar kundër teje, shko dhe qortoje vetëm për vetëm. Në qoftë se të dëgjon, e fitove vëllain tënd. Por në qoftë se nuk të dëgjon, merr me vete edhe 1 ose 2 vet, që çdo fjalë të vërtetohet nga goja e 2 ose 3 dëshmitarëve. Nëse pastaj refuzon t'i dëgjoj, thuaja kishës, dhe në qoftë se refuzon të dëgjoj edhe kishën, le të jetë për ty si pagan ose ta grambledhës. Në të vërtetë ju them se ç'të keni lidhur mbi tokë do të jetë lidhur edhe në qiell, dhe ç'të keni zgjidhur mbi tokë do të jetë zgjidhur edhe në qiell. Përsëri po ju them se në qoftë se 2 prej jush bien në ujdim mbi tokë të kërkojnë çfarëdo gjëje, kjo do t'u jepet atyre nga Ati im në qiej. Sepse kudo që 2 a 3 janë bashkuar në emrin tim, unë jam në mes të tyre. Atëherë i erdhi pranë Pietri dhe tha: Zot, sa herë të mëkatoj vëllai im kundër meje dhe t'ja fal atij? Deri 7 herë? Jezusi tha: Nuk të them deri 7 herë, por deri 70 herë 7. Prandaj mbretëria e qiejve i ngjan një mbreti që deshet ta bënte llogarinë me shërbëtorët e vet. Dhe kur filloi t'i bëj llogaritë, sollën një që i detyroi 10.000 talenta. Dhe duke qenë se ky nuk kishte të paguante, i Zoti urdhëroi që të shitej ai dhe gruaja e tij, dhe bijtë e tij dhe gjithë ç'kishte dhe të shlyej detyrimin. Atëherë shërbëtori i ra ndër këmbë i lutej duke thënë: Zot, i zemërgjër me mua, dhe do të t'i paguaj të gjitha. Por i shtyr nga dëmshuria, i Zoti i atij shërbëtori e la të lirë dhe ia fali detyrimin. Por ai shërbëtor, si doli, takoi një nga bashkëshërbëtorët e tij që i detyroi 100 denar dhe mbasi e zuri për fyti, po e mbyste duke thënë: Më jep atë që më detyrohesh. Atëherë bashkëshërbëtori i tij ra ndër këmbë dhe i lutej duke thënë: I zemërgjër me mua dhe do të t'i paguaj të gjitha. Por ai nuk deshi, madje shkoi dhe e futi në burg derisa ta shlyente detyrimin. Por bashkëshërbëtorët e tij kur e panë që ndodhi, u pikulluan shumë dhe shkuan e i thanë të Zotit gjithçka që kishte ndodhur. Atëherë i Zoti e thirri dhe i tha: Shërbëtori i lig, unë ta fala gjithë këtë detyrim sepse mu lute. A nuk duhej të kisha mëshirë edhe ti për bashkëshërbëtorin tënd, ashtu si pata mëshirë unë për ty? Dhe i Zoti i zemëruar u adërzoi torturuesve derisa t'ia paguante gjithë detyrimin. Kështu do të veproj me ju edhe Ati im qiellor, në qoftë se nuk ja falni nga zemra gjithë secili vëllait e vet shkeljet e tij.